Ta shgabimi mëj modhi që jo bon atëhere me vajzat tunat, ja ka ndonë plakut 70 vjeqarë, qikën 18 vjeqarë apo 20, që po dhe 25 dhe të është, kur o 70 që? Si në atë kohë, të tim shkive su marke, që të tim të shkive në shkep këne shqiptarve. Deshte s'deshte, mujte s'mujte, kur vi ke funi, një ljop në pas vi ke ta marke që ata. Dhe këti kemi pruni 1500 kila grunë, pushtetit 500 kila në li për antarë të utë. Sa martohen, thonë, a, njeve filoni shda me gru. Pa nuk është aja gjome që i të mazja me shqit bërbur. Martov, që aja bashkëtes? E ka bodas me njoni që dy vjet i martum, ta shahar për Gjermonie e ka bodas me në këtu. E fëmija për dore. Fëmija në dasme në prinder më mërë pjesë. Dasën babësët nënë, sajde. Martov, daju, lejf min së kacheve, lejf min jetima, më falë në shprejhje, qefin tonë si pe bonë, po fmin tonë që ka pe i banë thaft krahja tjetitekut. Ska qara i pahin edhe në drogë, edhe në tana, që ska prind, e mërë në qaf min, për shka për qef tomin. A ke rej gruna i hara? Për zedoj kur në dyjet se kom rej. 18 vjet me të parën kom rënu, kur nuk më ka bolazëm, mira shuplak. 36 vjet me dyten, kur shuplak rasi kom. Kur o smu në ona, më thiri. Pa gati me nëzje që të ke fjallin, e mëra kres. I shtërngoj syti, ere, i shku në lëtë. A do më më bon halal? A shnonë, që ka më të bonë halal? Shola më bon ti mu halal? A ja, tha, që atë kom bonë ty, ku shkujna si ka bonë? Përdoshur mes të RTI-së, jemi në komunën i Stokut. Jemi në fshatin Gurakac, konkretisht jemi në konakun e Osman Kaboshit. Ndaj Osman, urna. Pa njërë se gjithë e ku me na prit edhe me fol pak për traditat, për zakonet, unë po thamë kështu të një herit. Po, qështër kemi përdojrë atë fjallë, daj. Të një herë gjithë në ko. Ta është na, elhamdullat, pas e borën e mirë, jemi dalë në barë flatë këka. Kërë në konë sobat e burrave, jenë pritë mësafert so burrave. Kërë ka posë na i sen, na i diçka, që është përna thoni jë, gjenata juve, jenë zilë të qeshtin në të burrave. A na folë pak për renin e sobave të burrave të na që jenë konë. Si pas posë o gjak, si nëse nuk ka posë o gjak. Për para, kërë në konë odat e burrave, ka bova ki me ka për qefë që vishin më najtë shë qishoj, ka bova ki den 30 burra, rëshin atë odë, folshin një folke, po jo 30, vishë 100 më konë, qaj kur folke, tjera fjallë s'kesh aty. E kryke bisede naj e marke tjetëri. Bolli o gjakut që e përmene, o konë, kur hishën dërë të odës, në krahën e djathë për i drejtarëve. Ona e majtë o konë, i thëshin ona e vogël. Aty, hizmeqari, rrishin edhe rinim, na qka ishin matëri, po na veç, u duke më vëzhgu që pa flasin që ata. Që të shinë meselesh e që shojtë. Qka ka bova ki. A e ranëshin kojnë me meselesh apo kalëzeshin për mësme kuptu ju tri? Jo. Nuk ka bova ki me ni, unë e konë të rënush e që shojnë me meselesh. Po e që të ke për shamull meselesh, qka ka bova, pej marë shamull Gjemalio Brinja, apo qa ka bo Ramadan Shaboni, apo qa ka bo Ram Hasoni, apo... Kështu që... Jo me rënushe që shojnë, kur? Edhe... Aty e në konë, sanët bre... Daj... Si të preme. I zëti shpis... Kur folke aty o konë amin. Nuk ka pas, je për thot Osmoni, je për thot Vebija, je për thot ajë tjetëri. Ka thoni zëti shpis që shtu, e për osit ke zonë shpis për darkë, e kom
i kom misht më marë sonte, apo jaronat pa mërë parasysh saj, pe pas jaran edhe smik, s'munësh me bo. O ku një ran, shumë i mirë për në atë ku, sot jenë lona tu. A ma mirë atëhera tash, për do punë, është ma mirë tash sa atëhere. Jënë konë bashkallaku, konë ka bova ki, tre vetë kanë punu, shamull për marë për veti, na i mi konë ko gjekë alla blakë për tjetin mirë bolë, i mi konë qkepun. A në shpe, i mi konë në zetantarë, tre punëtorë, tonë tjertë të hongërë. Ona negative, konë, s'ka me mollë. Vujtje, të na mundim, që u dufke mu bosanët, u dufke mu... Tjetër, të ardhë nësë kishim toka, gjonja. Shtu që tash shqyrë zotit kanë bo halku tonë, kanë bo balë. Bashkallaku nina ka shkatru me shumë sene. Ty a fillu pej fillimit për qedin edhe ti i keni pleshtu. Pushtetja të hershëm, shemëll për ta marë babgjyshin tonë, Ram Hasoni i ka 20 hektar tokë. Qoja një shka qipqi? Qa i vjen ka qipqi? Qipqi, u dufke jepke për shemë, Shaban Ademi, migja jëti ka pas në borë pavlin e thive. Pse i ka orë pavlin e borë? Pse ka pru pushteti, ja të hershëm, kralit. Qipqi, aje punoj këtë tokën, të katërt e njepke zotit tokës. Kur e forcoj atë punë edhe i shtini shkit në përpasunit shqiptarve, e pruni ligjin me fitu qipqis ka prava, i thëshin, e drejta qipqilakut. Edhe ja këpët kësë qatë sop tokë, ja marke njepke ati shkaut. Shaban Ademi e ka majtë, unë i ftoj vonë që e ka ble vetë me para, petë tokën e vetë. Mi gjej babës tonë, në vërtet i vjenë. Atëre u... Edhe një në nënë pushteti, edhe... Maj madhe i mundi më konë, e përgjegja me movja që shmi alo porezin pushtetit. Se akon përrezi tatimi e koni madha? Tatimi e koni nalt. Se në atë kohë tatim shkive su marke. E që atë tatim të shkive në shkep këne shqiptarve. E shka bëjë që të me pagua tatim ju? Duf kemi shqit gjonë. Deshte, mujte, kur vi ke fumi, një ljopë në pash vi ke ta marke që ato. A u ankojshë njerëzit për këto? Kuj mjën ku? S'kishe kuj mjën ku atërë vërëdojë. Të në shri vërënë ato mas ljus, dytë botënore, kishe maj shimnodë më spëlletohë diçka puna, një dhe mara në ngarë ku, dulë vishaku. Vishaku të prica, nësë më ishim më bëbuk për veti. Qa konë puna e si vishaku? Puna e vishaku të konë në kohë e qiten ligjin si mas antarve, edhe si mas toke. Për shemull i ke pas 10 hektar tokë, i ke pas 20 antarë, ta që të bëjke sapë komisioni. Hektari pi që të ka për shemull, pe marë shemull grunë. E komisioni a koni përmbon për shqiptarëve, për serbëve? Për shqiptarëve dhe për serbëve. Për dy nacionaliteteve. Më t'i qitë grunë, për shemull, e këtëri 2.000 kila, si o kone, pa mujtë në më t'i qitë 2.000 kila atëre. Dhe këti kemi prunë 1.500 kila grunë, pushtetit 500 kila në li për antarë të utë. Vishë një të katërt e minallë përvejtë? Vishë një të katërt e minallë, s'lejke mo. Ka bova ki
koshin e kolomoqit me fshinj sa kanë fshinj njerit. E kuj qojshin ato? Dikush të i ke përja qojnë në Rusit, dikush të i ke ja në për Serbi, kështu që nuk kem pas. Krysorin e më nëjë morë, të në mish. I ki 20 sopa dhanë, 5 sopa dhanë nuk duf kemi i dërzu. O konë, po zdomi për povijqe i të ishin. Që atjo konë stacioni ku mi qu. Ljop, i ki 5 sopa, 2 sopa dhëtë mi qu. Tana, qka kishe kapital, u dufke që atë vishokun me le, pasulli. Tana, u dufke me kila, komisioni qështi ka qitë, dhe të vjen kush do në ato më të zbritë, së të zbritëshin. Dhe këtin në vërtet 48-ën, 46-ën, më sa më duket, na kanë rrasë në kolektiv. Si kur Shqipnia si e ka pasë stalinizmin, 48-ën u prish. U prish Jugoslavia me Rusinë dhe u shkatrua ja. Hupi. Ha, u shlirun pak. Thëshin plesht. Morët drejt që dhe dhjen, veç krali më së të kthehet. Tëna edhe kjo vëlla na dulë, ku gja dardhë. Jo me vishoke, jo me kolektive, jo... Dikur edhe politikisht i grashin, i një qëngjimin. Ja, filonin, ko Shqipnis ka bo zullum shkije, ka bo kështu. Ku janë e kësynin, ato e likvidojshin, i denojshin edhe me burgë. 54-55, zullumin e kanë shtra me akcion të pushgëve. Kanë lëmit gjinë me hunë. 60 në sene, pa kem njësë me marë frimë, po e hapi derën 65-66 për Turkinë, më shpëngullë. Shumë janë shpëngullë. Sidomos i stugu janë shpëngullë shumë. Atëherë, 68-ën, që atëherë e kemi një pak liri në shqiptarët e këtuit. Erzun Rankovicin, këshë, aje ka ditë gjithë kush ka të bo Rankovicin, po dhe që atëherë, 68-ën e kënej, kem morë frimë ko 6 lirë. Veç më si u përzin politikë, kapital bënë sa të dushë. Nuk vetë ke kush ku ke morë. Në vërtet, aty në si ishin funksionën, ashtë e kanë vetës, ata e në konë të paret, a përkatunarë, bënë sa të dushë, s'ka thonë kush ku morë. Loja obligimet e pushtetit. Ka caktu taksa sa ka dashtë vetë? Po, aja, konë taksin e ke pasë. Të pregadit ne, qështë të shikë kapitalin, qështu të jepë ke toksin. Da, Osman. Urno. A këthejhem pak tash? Ka dush. Me gjithë të kodë vështira që ka përjetu popullu jonë, e ka majtë një renë. E kanë pas krye plakun i katunit, kanë pas zëtin e shpis. Sa ka pas pesh fjalla e tyne? Ves një shemull shumë të thjeshtë të vogël. Na delshim bjeshkë, një ndalë edhe tutë, për të që se më mëmë. Dhe këtej ditën, ca këtej më konë ditë ashtë në gjergjit, mu më shëllë livavët, më smulshu gjonja. Nuk u bëj ke bjeshka, delë kë u këbajromi, i thëshin për tragjel, a i si kuriri katuni të konë, katuni e pagujke, e shteti. Mu e habere, e thyrke për tragjelin, i thëke, del në përkatun,
e kalzoju dek terna nonën ditë shëngjergjit livadhet nuk mshelen. Ajo i shamin, s'kish mo aty, jo jemi e yti. Që kjo kun, një ka fol për një katun. E sot, ta është i sot kush fol? A, sot... Sot doj flet gjithkush. Flet gjithkush. Sot, une për veti, me djemë të mi, nuk muj më vendos me ty kur gjonsi më të premtu diçka. Më të thonë, qështu ka më konë se për thëmë une. Jo, nuk guxoj. Pse të rej. Njoni thot, jo, pse ke thonë ashtu. Tjetri thot, paj, hajde, masi pas ke thonë. Tjetri thot, jo, ato mës janë njës heq. Nuk mund është më vendosë sot me djemë tu, se le mu me katun. Atë besë të diska të ndrujnë pak mua vetë. Hajde, urna. Se përshë se për të me dhezë nja. Më shpitonë e je. Në shpitonë e je. Për por, anë, nusët jënë zonë me mësitë. Po. Të sot, përshënë mo, me Facebook, me internet, o shku mësiti, po edhe për gjithë shka, mësiti plesnia. Në ka të njëre, mësit, a o konë që dosh me zgjidhë dikush mësit, apo kënë e kanë që mësit për poran, kënë e dosh me që mësit maspori, për me nëzënuse? Mësit, u dufke me gjithë një dëshamirë që ati si e kështjikën. Si mu i ke më veprua edhe më... Mi a gjithë një mik mikut. Mikun mi a gjithë që ati mikut që e kështjikën me feju. Qaj e vëdheske që të fjolen mësit, qaj o kun mësiti. Vëq pa pas lidhje, ja mik, ja jaran, ja doj, ja nip. Mësiti nuk u qajke, vëq hajt e njofti e se njofti. Që kur përmene nip mërën me ndyshka. Pse është konë, për porën, bajraktore kanë lypë një nip me gjithë bajraktore më konë? Që kur përmene nipin mërën me ndyshka? Nipin. Thonë, o metë prej kohës kur kanë liftu bajraqet në rveti. Që për para nuk kanë liftu shkire shqiptare, po edhe bajraqet shqiptare kanë liftu në rveti. Thonë, o vra bajraktari, e i biri motrës ka nga e ka kap flamurin. Nipi e ka marë flamurin. Si mas fjallet plesve që shikom një, qështu kanë thonë, që shokon, ma gatë nuk e di. Daemon, tash me të vedi shka. Po thëmë Daemon që mësukshtë të njetën përdeshme më thirë Daemon. Ama mirë atëhere me mësit, e s'ka dit qika kone ka burë, s'ka dit djali kush po i vjen nuse, asat që po njëftohen, besa ndodhë dhe kjo mësë në linkë të adin të full na, po njëftohen e pësh njëftohen për pak dit. Ha, mërdoj, edhe jo, ka posë onë pozitive edhe negative. Ta shgabimi mëj modhi si jo bon atëhere me vajzat tunat, ja ka ndonë plakut 70 vjeqarë. Qikën 18 vjeqarë apo 20, që po dhe 25 dhe të është, kur është 70 që. Që tjo konë gabimi mëj modhi. Pse, ka dhane, ka ljope, ka gazanicen me gazë, të ishën. Ona pozitivë o konë, fjalla fjallë, kure ka feju, s'ka pas më lujtë moj, jo pedue, jo s'pedue. Tash, ona pozitivë për tash, njëftohën nërveti, nuk e fajson as babën, as nonën, as qika, as djali, pse morën qafë. Mirë po ona negative, po shije të ashiqare. Sa martohen, thonë, a, një dhe filoni shda me gru. Pa nuk është daja gjohë me qitë mazja me shitë bërburë. Qa jo, kjo është shumë dëpsi e modhe, juna. Jo, ala, njëftuhën nërvetirë, kalujnë e tëra, thotë, po bashkjetojë. Po që është po bashkjeton, bërë burë?
martov, që ajo bashkëtis, se shko, unë me të nime për të lasë, që ta është një rast, tanë, e ka bo dasë me njoni, që dy vjetë i martum, ta është orë për Gjermani, e ka bo dasë me në këtu. E fëmija për dore. Fëmija në dasë me në prindër më mërë pjesë. Dasë me babës e nënë, sajde. Që kjo është dëpsi e modhe. Martov, daju, lejf min së koqeve, lejf min jetima. Hajde, më falë në shprejhje, që e finë tonë si pe bonë, po fëminë tonë që ka pe i banë të thaftë krahë atë jetitekut. Da jasë manë. Ska qara i pahin edhe në drogë, edhe në tana, se ska prindë. E më për mërë në qafë fëminë. E mërë në qafë fëminë, për shka për qeftomin. Që tu është, mësë më begenisët, nështë da dikur këtyne u begenisët. Këta po begenisen, po duhen, petrasen njën i tjetë në emën, a më ka të dhe një qka? Ty plakët ka shku për në ahiret, Allah i në gjenet, jara bilalemin. A ke thirë në emën, a qështë ke thirë plakën të në? Në emën, valla. Në emën e kom thirë. A s'ka ardhë marë atëhera? Po për të kalëzoj për marë. Para babës, kur thirë në emën se kom? Pse? Zdi. Qështu... E gruja ty që s'ka thirë, njere apo nina që është? Nemen ka thirë, edhe ajo nemen ka thirë, edhe para... S'pas ka kop kjo gjenerat, edhe para dhe dita. S'pas ka kop kjo gjenerat, a hejti njere apo nina? Ja, ja. E babën tem, kur se kom ni, të thirë nonën tem e nemen, apo nina. A nike ajo? Po nike ngrot, apo... Edhe një pyte kom qef, gjenerat së tonë mja vo. A e ki rej gruna i herë? Përzidoj kur në djetë se këmë rëjë. 18 vjetë me të parën këmë rënu, kur nuk më ka bojë lazëm, mirë është u plakë. Kur? 36 vjetë me dytën, kur shu plakë rasi këmë. A në ashtë të qërtu me fjallë, po? A, mirë oja. Paske ka pak me këtë gjeneratën e rejë. Ta është edhe një pyte për fundë, se dhe jo s'mon minutat përshkojnë shumë shpejtë, e na më nejtë bukur gatë ke muha vetë. Unë e kom një babaj madhë, babaj vogël, nona moda, nona vogël, ose më zimbirë, ose më zalihi. Kone pote vëllati, sa nona, sa babaj pote. Unë e kom pas dy nona, dy baba. Që kjo interesant, mis dashur, kemi një njeri me dy nona e dy baba. Mizja s'ka pas mihiqë. Mu më ka mërtë më të mutit, unës se majmen. Valoj, a i kom pas 12-13 vjetë i kom pas, kur e kom ditë që nuk jom i Salihit, për jom i Zymerit. Mon si fëmi e ki koptu, s'ta kam shef. Ja, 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 s'ma kam shef, kur kush mu? Po, mi gja më ka mërtë më të mutit, jom ra e quë, qa këm ka pacit, ajo kon në punë, në shtetit, bëba Salih. E më ka, e këm pas sigurimin, librezin më shku të mjeku, shtesat i merke për mu, që e në konë shtesat atëherë për fmi. Zyrtaresht, jë më konë i shkrum. I miz. I falon i miz. Aty, shkenisht e kom harru, që shi thëshin, ashtë qip, fmija i adaptum. Po në ty s'ta kanë shef, e ke ditë? Ja, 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 s'ma kanë shef. Mirë po në kur, asë që mra me nënë teme me babë. Po ishtë një shpi atë kemi jetu? Një shpi, po, një shpi, një shpi. Një shpi kemi jetu. Një shpi kemi jetu. Kur që mundës në prehend nënë së teme, si fmi për flasë. Gjithë në prehend grusë misë. E ke ditë si nënë? E kom ditë si nënë. Ajo konë bje ujës, krejtë ferat. Ferataj, se ato dy familin konë Selmonaj dhe Ferataj. Unë e fmive mi, kur mu kanë bo fmija mi, e në bo më shku në shkollu, këmë thonë. Nja manet pja u lo, Feratajve tushës edhe Selmonajve, më zgaboni mu mërtu. Dvet e ku je, e kuja je, piko je. Se jëm rritë që atje, jëm rritë në buk tyne. A, kini mungjesën,
e prehnit nëns biologike. Hoq, pa pik zori po. Edhe po të kalzoj mës furti kur e kom ni, nënën teme kur se kom ni të thonë, qka bona, psea, qysha, sija, më më thirë, hajde më më përgdhejle, diçka. Kur osmu nona, më thiri. Pa gati, më nëzje që të ke fjallin, e mëra kres. I shtërngoj syti, i shku në lëtë. Tha dhe më më bon halal. Thash, nonë, qka më të bon halal? I shola më bon ti mu halal. Tha ja, tha, që atë këmë bon e ty, kush kujna si ka bon? Edhe pasha që ditë sotit, kur se ka përmen? Atë në smuje e përmeni. Oshtë nuk o letë, nuk oshtë letë. Se na i kem pasë 2 gjelarë pa fmi. Edhe sa dërria, që ashtu. Gjeneratës tre, nëse dikush do në bëni gjestë tilë që e kam bu prënë tu. Gjeneratë a re, nëse dikush me ndonë me bëni gjestë tilë që e kam bu prënë tu. Që a i kështë a thonë ti? Unë i kështë a thonë, ju. Më pa desh, Zotë, ja ki falë edhe atina. Po, krejt diçka tjetër gjo është, kur është, po unë i kësha thonë, jo, mësë ja falë kërkujna. Asë mësë ja merë kërkujna. Dhe jo, Osman, gjenerata e re, ka nevoj për këshilat e gjeneratës tone. Unë e përdu për fund me lypë prej teje, një këshill për gjeneratët e reja. Këshilla jeme më spori du më nisë të shkollimi. Në qofë se vazhdojnë me qëtë shkollim qëtashit, së dhe kemë venin e parën botë, pa dionia e nëzonsave tonë. Ne vazhdofshim që shtu, ne kanë prish pashk imazhin një dy shtetet afrikone. Po dhe ato i kalojmë, vazhdofshim që shtu. E dyta, konsiderane vetin si nëson, jo si gjonja. Sot mërtov një stradoju, lej fmin së koqeve. Qaj fmi juvi ka më shku edhe në drogë, edhe në prostitucion. Në të në punë të këqia ka më shku qaj fmija se s'ka prind. Fmija pa prind nuk ka kush me këshilu ato. Drellë nuk ka dheu ju, këqyrë në dheu në ju, mësëllëshën në dheu në ju. Pedi si është gjeni ekonomike e ronë. Po duron e pak se dhe maron kemi duru në gjeneratat tona se ju sëtë. Që ka që kisha mi u thonë në rinjës tonë, atë dhe nuk të bëhët kur një shtetë. Unë e vetë e kom djali në Gjermani, fëmija djali temë, trej ka, dytë jemi një vajzë, kur një unë i Shqipë zdinë. Qysh është asë milimi nërshë? Pej 2012, unë si kom pa fëmi në djali temë. Ku mundë të ajme një dashninë e familjes, e gjyshit për shemull, apo këthen e krytë ka dheu, këthen e sytë ka dheu, krejt mollin Amerikës me të dhonë, ajst të pranën ty për adhëtarë të Amerikës. Dhe jesman, falenderit për këtë fjallë të mira, të këshilla të mira, Zotit arruj shnetën e të mira, të unë të falenderoj nëmën temen e të stafit, të rëtejës, falenderit shumë. Falenderit edhe për jush, më më falë, nështa nuk e më konë detale fort ashtu, po... Shumë falenderit. Të falenderit edhe juve. Zotit arruj të falenderit shumë. Zotit unë i moftë, sa të muni bëni këso emisionësh në paqim ku imi folë. Po marë të rritë në gjojnë, fajmë dhejtë shumë. Njështë një, edhe një, për ju që kjo. Hajde. Kipa, i shkon shku, e kom një pi plegjve. Anton Qeta i shkon dalë, më morë fjallë,
vjetra anekdote këso. Shkojnë për katune, ku shkojnë një katune një plak, tha do më na kalzu diçka për kohë tonën, tha, po mërë, në qka di. Tha, po që shepo të emnin ti për Bob, tha Anton Qeta. Hajde, hajde Anton Qeta, ko këtë dalë më mledhë fjallë drejt, vjetra. Fjallë vjetra më të bua, thu mërë Anton, a ki ku mi qu? Si ke për gazetarët, a? Jo, gazetarët a kanë ku mi qu. Po dhe? Se nështë i qonë kë, pës jam nërvesh kërkush. Dhe jasë mënë, falim derit shumë. Në dhe ju falim derit. Mister Dashur, pra ishim të Osman Kaboshin e Gurakac, këto fjallë që i marëm të i përcjellim se qërtuam tani. Mirë pofshim në storit e Rodhës.